nga rralla e kësaj ligjërate është vazhdimi derseve nga seriali rrëfimet apo tregimet nga Kurani, e konkret nga rrëfimet e Musait a.s. Ne kena përmend pothuaj se afër 13 apo 14 ligjërata mbi biografien, historien e Musait a.s. që në të cilën këto mësime ka shumë vlerat mëdhaja. Po thuaj se çdo dersit ja kemi kushtu ka një vlerë të veçantë nga mësimet, biografia dhe provoja e Musait a.s. Edhe kemi thonë se mësimet e Musait a.s. apo tregimet janë më të shumë të që janë përmenë Kur'an. Po thuaj se ma shumë se 120 është përmenë Musait a.s. Kur'an. Ma shumë për gjithë për nga merve. Edhe tregimi e ti është në mënyrë të e detale, është mësim për neve, mesaj për të kaluarën, për gjdo kam për neve, vetëm se përfitojmë nga mësimet e Musait a.s. Ta është vazhdojme, te i mashtë, mësimet apo mesajet nga dëbimi ben Israelve në shkretirë. Sësi Allahu Gjeleshanu i ndëshkoj dhe i dënoj ben Israelit, pasi që ata refuzuan mësimet dhe porosite librit të vratit nga dora e Musait a.s. Allahu Gjeleshanu i dënoj 40 vite duke nejt me një vend që quhet labirint, i thuat një vend në cëtë ka nga tresa, që nuk mund është me dolë kolepja të vinit, si qërsokak, po thuaj se në shkretir. Ati këto kanë vuajt edhe kanë pas dënime dhe ndëshkime. Allahu Gjeleshanu në Kur'an dhe përmend, thot, kale fe ina muharremetu në alehim, 40 sene, jetihune filart. Thot Allahu Gjeleshanu i tha, aja toke shenë, është ndaluar për juve 40 vite. Për cëllën tokë ka për qëllim? Për venin e Palestines edhe për rreth aty venin rreth Palestines. Ka qenë veni shend, mirë për këto nuk ndëgjuan, i refuzun porosit dhe mësimet e Musait a.s. bile, jo që nuk pranuan po, ata dhe disi kryelartë, dhe i Musait tha diçka, shko ta ti me zotin tanë edhe lufto në porimi këtu karshi, si se i dhe duke pa. A, lese rëfuzuan, po dhe u shenin apo u shtirshin para njerëzve si ka pa di. E Allah o Gjeleshani më dëshkoj duke thonë, atërë jo 40 vite e kini të ndaluar me shku në pra të vendet e shenë ta. E kini me bredh në për tokë, majtas, djathas, edhe kjo ishte si ndëshkim për një popull që ishte keqëbërës. Kjo është dënimi dhe ndëshkimi i bëni Israelve. E në këtë dërës, na këna me shfaq, apo këna me përmen, gabime dhe gafët e bëni Israelve. Se qëfar gabime dhe lëshimet noja kanë bëhë bëni Israel, për të cënë Allah 20 vite i dënoj në shkretirë. Edhe këto që këna me paracit gabimet, edhe ato gafët të bëni Israelve, i paracesmi para juve për i shpalosmi në bas të asaj jo mi demasku gabimet se që kanë ba po tjetë për neve mesaj, për umetin ton se gjdo sen që ka Allah ka regjistru në libën e vet e ka ba me vetë me në qëllim që ne të monim sime për neve sikur se Allah thot jo umetin Muhammed e Selam atë ju e që i ka ndodh duke i refuzu mësime dhe porosit edhe juve më të mjë ndodh e njëta. Andaj mërdimësim, andaj frigoni Allahut Gjeleshanu në Gjelle Gjelalu. Kësi nën titu, këra me përmen, dorëzohu para urdhat Allahut Gjeleshanu. Bile, prej gabimeve që i kam pas ben Israel, Allahut Gjeleshanu në dënjer i korrigjon njerëzve, u atë rejtë vëretjen, apo i trajton gabimet në disa raste. Her pasere duke i ndëshku, a me fuqi, me dënime, her pasere me zemërgjësi, me buci. Andaj edhe Allah e ka një emër rab, rab do me thonë edukatus, Allah e dimi eduku njerëzit, dhe njerë ka nevoj me ndëshkim, ju bjen loj loj mrekulira, ju bjen Allah e loj dhe ndëshkime dhe dënime, mi abo me dije se e vërëje, to e shenja dhe simptome, po vazhdo të këtë rrugën, jashka ju ndodhë, ndo njerë me mirësi, a me të mira, me begati,
të shumëta. Allahu e di më smirtet se cilat janë format që duhet njerit mja afru që të ulëzohet drejt rrugës vërtet. E këtë ngjarje që humbën këto në shkretir, janë një dy boshte kryesorë. E para është besimi në gajbin. Këta kanë pas këtë problematikë, ne besu një zanë shka e padukshëm, gjenetin, gjenemin, urën e siratët, nathën e vorit, të nuk shifën, mirë po ne i besojmi, edhe e dyjt është dorëzimi i plot i urat Allahu Gjeleshanu. Që të i kanë pasat dy gabimet kryesorë. Edhe për neve në të mesash, se na duke me besu se këna më taku me Allahun. E Allah ka më në marë në logaritje, e Allah në piti për qdo sen, e këna me kalu loj stacione në botën tjetër. Ne i besojmi kreqa ka nërë në Kuran edhe nga goja Resulullahit. Duke mos muar, bere Allahu Gjeleshanu në Kuran, kur i lavdon besimtarët në fillim, e ka hapë faqen e partë të surës Bekare, Elif Lamim, dhalik el kitabu la rejbe fi, huden lil muttëkhin, Elif Lamim, ky libër Kurani, është libër në të cënë nuk ka kur farë dyshime në të, është ullëzim, është orientim për të devoqmit. Valë, kusha këtë devoqmit, edhe ka përmen karakterin e partë, e ledhine ju minu në bil gajbë. Të devoqmin ata të cilët e besojnë të padukshmën. Gajbin. Këto defekti tyra është se s'kanë besu kësi gjana. Edhe nuk janë dorëzu urdhat Allahu Gjeleshanu, po kanë bë bisede, dialog. A ta bëjnë, mës ta bëjnë. Edhe, Musa a.s. i ndaj njerëzit, i ka ndaj 12 fise. I kime të rrugu në derisat, sa si kur ka shpëtu Allahu Gjeleshanu Musajnë, edhe poplën vet nga faraoni, bile, këto dit është dita e ashurës, të hanët, është dita e dhejtë, dita e ashurës, që është dita ma madhështor një histori, ku Allahu Gjeleshanu e ka dënu dhe ka ndëshku atë simbolin e padrëtsis faraonin. Ka qenë zulumqari ma i kesë në fëtishtokës, Allah me ditën dhejtë të Muharremit, e ka ndëshku dhe ka shpëtu Musajnë dhe poplën e vetë, Ben Israel, e na e festojme duke agjeru. E pas ta ja është histori e gatë, i ka nda në ato në detë që i kam shumë matë shkopin, edhe i ka nda njerëzit në 12 fise. Edhe jo ka mësu mësimët, porosit edhe ligjet e Tevratit, të cënë Allahu Gjeleshanu e pashpallë Musajt. E Tevrati përmbanë të 10 këshilat kryesore, të cënë të 10 këshira gjindën edhe përmbanë dhe në Kuran janë. Mos i ba Allahu të shokë, t'jesh bëmërzën dhe prinderve, mos bajzë zina, mos ndytë që njëri pa të drejtë, mos pire alkoholit, mos ngronja kamatës, mos shpifja ndaj gratë ndershme, mos këthire shpinës luftës. Dhe kështu në rralë, këto 10 porosi i ka pas Teurati, libri i Musajt, edhe të këna janë gjindën, të janë bazamentet, 10 porosit më madhështore. Mirë po, kërë i dëgjoshen Benu Israel, këto këshila, edhe këto dispozita dhe norma, filluan diçka që faqin pak nëci ndaj këtyre mësimeve. Nuk ishën kënast, jo razi. Edhe, qka, filluar me thonë, neve nuk në pëlqenjë të mësime që o musati qka pënaj, po nëjë spjegon neve. Thot, na më tregu të vërtetën, aja qka në intereson neve, do të amarmi, aja qka nuk në intereson, do të refuzojmi. Ata qka do të mujmi me vepru, do të veprujmi, ata qka nuk mujna, nuk ka qka të i dhërosh. Musaj le selam, kër i ndërgje këto, me të vërtet të mërzit. Shere, Allahu Gjeleshanu i shpëtoj këto, nga faraoni, edhe loj mirësie, loj të mira në mejte, bile, me një ajet është, o dhekir humbi e jam i le, ku i ka thënë Allah i Musajt, o Musa, për kujtoj atyre ditët e Allah. Që ka përqim ditët e Allah, që a ditë kër ju kanë shpëtu, a ditë kër ju kanë dhënë mirësi, loj mirësit, mëjë Allah ju ka fru. E tash Musaj, po, habitë dhe befasot, e si këto për refuzojnë këto porosit dhe dispozitat e Allahu Gjeleshanu. Bile, ata, ju vëdhëm kaq, ata shkuna lëmë ma lartë duke thonë, o Musa, ndisa nga këto porosit dhe ligje, nuk janë përshtatshëm për kohën tonë. Këtë fjalë, sot e kësa dite në ndëgjumin nga musliman për fatë keqë. A, ka disa njerës që thonë, këshire brojë, ligje, shëriati, Allahot, nuk është i përshtatshëm, nuk është konform me ambientin ku jetojmë dhe shoqërinë. Nuk i përshtatat shijeve dhe kulturës tonë.
kret ama mu mbulu gruja, sa është pa tjetër, qëta s'pe pranoje? Kret ama, baran pak alkohol mos me pi, ka, të njërës, si ku se pëthuj se e kanë trasu rrugën e Benu Israilve. Kjo dëshka të dhabit. E Allahu Gjeleshau në zbriti a jetin, ku ju të rëgoj, në këta jetë kanë realizu shpesh, në sotër Bekar, kur thëtë Allahu në Koran. Kër në zhë këtë fjallë, mësoj, që këto porosit nuk i pranujmë na. Çka na intereson ta marrim, çka nuk na intereson ta refuzojmë, bile atë çka. O Musa, nuk po poshtatat fare në ambientin tonë. Allahu xhaleshani tha: "E fe tu'minun bi ba'dil kitab." O te kfurun bi ba'd. A te besoni një pjesë të librit të Allahut? E një pjesë tjetër për mohoni. A pi pranoni disa porosi, e tjetër për refuzoni? A pi pranoni disa halale, e disa halale tjera nuk i pranoni? Fëme gjëzau me je falë dhalike, minkum illa khizun fil hajat e dunja. E qëfar në shkimi dhe shpërblimi për të njërës të cilët e refuzojnë një pjesë, qëriatit, e një pjesë e pranojnë, vetëm se shka, Allah thotë në dunja këna mi tërpru. Të nënçmuar në dunja, të poshtruar, së në kam e posë kokën lartë asë njerë. Qëre, në dunja, o jo më në qijamet të jure dune ila e shedi l'adhab, aja shka i prep në ditën e kiametit është dënim më i ashpër dhe më i madh. Ata të cëtë e beson një pjesë kushtetutit kësaj fesë, edhe një pjesë shka e refuzojnë. Edhe këto vlenë më përmenë se jo të gjithë Ben Israel e kanë posë këtë moto, këtë karakter. Ka posë e për atyre që kanë qenë të mirë. Nuk ishtimin e të gjithë me një grupë, apo si thot populli me një fes. Edhe për atyre ka pos diku që kanë qenë të mirë, për të cilën Allah ka përmendur në Kur'an ka thënë: "Wa min qawmi Musa ummatu yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun." Edhe nga populli i Musës ka pos disa njerëz të cilët udhëhecën, e zbatoshin porositë e Allahut edhe ecën në rrugën e vërtetë. Edhe prej edhe nga umeti i Musait disa prej tyre. A shumica e kanë pos kët karakter. Ashtu sikur se te populli i Musa alayhis salam se tregum, edhe te populli jon ka disa njerëz që shtin ndyshime. Apo fillojnë me besu një pjesë, ndërsa një pjesë tjetër çka e mohojn. A dhe shka thot, s'po ma, a dhe shka, shia ime, pasionet e mira, nuk për pranojnë këta me ta shakjarë, o t'i hoqë, apo ti cile promovonit mirë. Për shumë, ne promovojmi që njerëz mësme bo zullum për drejtësi, a mësme angrë shvetin, jo kamatën, jo përzira bura e meshkoj, apo jo mi bo ato hengjat, ato gzimët, ato urimët me muzike ku diçka. Disa për njerëz nuk i pëlqen. S'po na pëlqen be kjo, po na prish çefat e kanë tona. Allah ka thënë Kur'an: "Wa la taba al-haqa ahwa'uhum la fasadat al-ard samawat al-ard wa man fihinna." Po çofse epshi tyre, edhe pasimi i tyre, kanë të tyre, nuk kanë se kishin djeg. Çka? M'falni. Po çofse e vërteta dhe haku, e kishte pasu epshin e tyre, kishe me po Muhammed se si qitë dhe tokat ishin shkantru dhe që ka mes tyre. Kur nuk shkojnë bashkë? E vërteta dhe konja nuk shkojnë bashkë. Gjithë mund janë, qka? Ka cafitën dhe përleshe, janë rezistent njona me tjetën, e kota dhe me hake dhe me batilin, i dajeti me dalaletin, e mira me të keqen, e bardha me të zezën, të gjithë mund janë, smujnë konja me shku paralel me ligjin Allah. Ande dhe për nga mire Allah ka thonë, asë njëni për juve nuk ka besu me besim plot, derisa dëshirët dhe pasionët e ti nuk janë përpushmëri me ligjet me ata që ka arë për nga mire Allah. Kur nuk mund që më konë besimtarët mirë, për derisa nuk e banë tërbije, nuk e edukon shpirtin tanë, edhe zemrën tane që mjo në nështru kuna ligjit Allah. Epshi, ka një ka dëshirë me bazina, mi shiku vazët e uja, ka dëshirë me prejkë madhë me uj, ka dëshirë me ba padrëci dhe zulum. Mirë po na du të me eduku, mi amnu frenin. Deri sa kështu na bojmë i luftojme, atëre kena me vetëm se imanin e plëcojna, edhe ngritmi na, edhe avancojme, për ndryshe nëse ndjekmi epshin, qorë bojmë, të vebër bojmë, edhe bojmë te për të nënçmuar dhe të pështuar. Pa këta i thot, autori thot, Allah besimtar mos ja lejo vetës, muradhit në rreshtin apo në safin e idhëtarëve të Bene Israelve. Asti motër e dashur thot, prandaj thot, veshe i gjabin ashtu si që duhet. Kur vjen disha nga porositë Allahut, merë komplet,
Mos e pranon një pjesë, një pjesë me refuzu, sikur që kanë bënë Ben Israelit. Kar, du të më mbulu. Valla, unë mbuluna, ama nuk mbuluna të poshtë. Kam dëshirë veshta me farmerka. Jo, jo, mbulisën komplet. A? Kjo vlim edhe për besimdar. Valla, unë e fana namaz, ama vetë di namaz. Pesë nuk po muj. Jo, komplet. Jo, një pjesë e pranon, nërsa një pjesë jetër se kam frikë, mund është muradhit në safin e qifutve të Beni Israelve. Andaj Allahu Gjeleshan në Kur'an, kure ka përmen besimtarët, i ka përmen me qëfar edukatë dhe si dhe discipline, ka thonë, o ma kene li mu'minin, o la mu'minetin, i dha kada Allahe wa Rasulehu, emran e njekune leum khjertu me në emrihim, nuk i ka i asni muslimonit, asni muslimonës, që kur gjukon Allahu dhe pengameri për një qeshte, dygush për juve me pas zgjedhja për zgjedhja në qeshtën. Allahu ka vendosë se qka, nuk duhet për zira, bura dhe gratë, ti thu, psebe, hajtë bëjnë amabe, se banë vaki mujnë, ka dhe një apsirë, Allah i ka ndalu kamatën, e, hajtë bisedojme se banë vaki kamata këtë kohë, në qëfar zore, qëfar rethana jetojme, kushtet ekonomike janë me të vërtet të randa, ndoshta këtu ka apsirë. Besimtori nuk e banë këta, a ka gjuku Allah dhe pejgamberi për një çështje e ndaluar, edhe për mua është e ndaluar. Me një sene ka leju, e, na lejojme edhe kaqë. Kjo është edukata të tërbija e besimtarëve, ndërse me një jetë tjetër ka thënë, fela o rabbi ke la ju minun, hatta ju hakimu ke fima shëgjere bejnëum, thumë la jetëgjitu fi enfusim haragjimim me kadejt, o ju sellimu teslima, Allah u po banë bejen vetën e vetë, të to Muhammed, pasha zotin tanë. Po banë vete në vetën e titën shedhët, pasha zotin tanë o Muhammed, askush për juve nuk ka besu, ma si besin sinqert, apo të plot, për derisa ty o Muhammed nuk të marrin si gjukac kur kanë kacafitje me styre. Përse më dykush njëri me dikant tjetër kanë mos pajtime, kanë zonka mes vete. Ky thot, "Jo ban," ky thot, "Jo nuk ban." E ata e kanë kena na gjukac sudi pejgamberin Allah. Mirë po pejgamberi Allah nuk është gjallë, o suneti, tradita, fjalët dhe udhëzimet e tija. Duhet më marr pejgamberin Allah gjukac. Pas kësaj ka thon, "Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadayt." Subhanallah, pasi që e morna pengamirë Allah gjukat, edhe a paracis me ja Rasullullah, kështu ka ndollë, kështu, pengamirë Allah du të me të gjukum për njënën palë mirë, për njënën du të me të gjukum se ka po gabim. Pas kësoj, na nuk guzoj me fatë Allah, pasaj vazhdon në gjokësat e tona dhe në shpita tona, mos me ndje di shka, shka, dhe nëse mu jo knatësi. Pengamirë i gjukoj, pa amonë nuk jam i knatësh. O ju selli mu të slima, edhe mi ju dorzu plëtsisht. Bile, shkau ki zbritës këti ajetit thuhet se, ka nërë një dy veta, jenë ka cafit me zveti, një one ka thonë, ja Rasullallah, ata ujiti unë e bachen, këtë tjetë, ja Rasullallah, unë ata ujiti, ndërsa për nga mërë, allët ka thonë, ti, një onit për tyri ka thonë, ti shko ujiti e bachen, kësë ka qeni knaqër, edhe ka thonë, ti gjukove nga se, aja është i familës tane, e ki nga farefisit tanë, tu me nusë për nga mërë, allët asë kurse njërës dhe thjesht, gjukon me epshë dhe me kanje. E Allah zbiti këta jetën, pasha zotin të anë Muhammed, asë njën e pjatyri s'ka besu, dhe sa ti nuk mërë në gjukacë. Tash, po gjukojnë du të me mërë gjuku për nga mërë në Allah, me mërë gjukacë për nga mërë në Allah, qëka të vendosë kërri? Tash ka thujmi për shembol. Për shembol, do në i shkak, në i sen. Edhe, i thujmi i shkomi tek hoxha. Edhe hoxha më notë me promovu, me të regu, me spigu në si pas sonetit për nga mërë, kështu edhe kështu. Ti nuk je i knasht. A, ti imanin se ki. Ako ma imanjat nuk është fut në mbërëncin e zemrës. Ala e ki të mangën. Pra, atë dit, oj motër muslimane, kure merë vesë se i gjabi është farës, pranoj me gjithë detalët. A, aso si që kërkohet nga në Allahot, duke mos e vetë ka një në tane. E nëse beson se alkoholi është haram dhe i damshëm, duhet mi njerë mu distancu. Edhe nga alkoholi, edhe nga shoqëni që ka pinë alkohol, edhe nga shitja, edhe nga blerja, largo detalisht. Jo një pjesë e pranon, këshire, ndoshta haram është me pia, ma nuk është haram menit me alkoholi qartë. Ja, ja, ja. Komplet, edhe nga ato dusht, largo është asë menit me një fartë, sofer apo të rejës bashkarisht. E, pastaj, si rezultat i kësaj, që ka banën bërë një strajlë, si dhe e tyre e keqe, e pahishme, jo e lakmushëm, që e pranu një pjesë nga shëriati, nga porosit e të vratit Musajt al-Islam, një pjesë e refuzun, Allahu Gjeleshanu, si dënim dhe në dëshkim, ju si dhe një farmdolitë, qka të pas zakonshëm.
Çka jo? Filloja Allahu Gjeleshanu e ngriti malin, e shkundi nga toka, edhe e ngriti mbi kokat e tyre. Këshere, edhe Allahu Gjeleshanu këte ka përmen. U e idh në tëqna lë gjebele thaukahum, ke ennehu dhulletun, u dhannu ennehu waqion bihim, khudhu me atajnakum bi kuwa, u thkuru ma fihi leallekum të tëkun. Thotë Allahu Gjeleshanu, ne e ngritëm bi kokat e tyre shka malin. O Zot, Allah i shkulli malin prej tokës. Sa ka peshë dhe ran mbi kokat e tyre, ju duke sikur se hije. Ato kishin frikë edhe besoqë se kam juron mbi kokat e tyre, na ju tham. Mani men, khudhu ma ataj në kumbi kua, andaj në banu fortat. Mene ato koshirat e porosit, që ka Musaj dha afro juve, edhe ruani nga gjunaje. Qere? Për një qas ligji i tokës, i gravitetit, nuk funksionë kje të këmali. Se ligjë është, nëse mali ngritët apo gurëzit janë nga lartë, du të bjenë poshtë në tokë. Mirë po ligji Allahot, kur të thotë, e ka kryu malin, u kry, tokës, eshtë, tashtë, këtë moment, në këtë sekundë, ngritët mali, thotë, bi kokat, edhe Allah i frikësonë, edhe kë ka qenë dobit atyre, se Allah dhe njerë sërë, kemi thonë, dëshkime, vërshimet, tërmetët, luftrat, këto nuk vinë spontane, këto vinë me vetë me qëllën që me mërë këshila mësime, se kemi bërë diqka, duhet korrigjohemi, duhet përmirësohemi, duhet një recetë diqka të këshilon me vetën se ndoshta kemi bërë disa gabime. E, u shkull nga vendi ti, edhe qëndrojnë mbi kokat e Bene Israel, dhe ishte një re qili, shkulli e malit dhe qëndrimi si mbi kokat e tyre, ka qenë një farë mesajji, nga anë Allahot, që këto të ruan nga idhrimi Allahot Gjeleshanu. Kini bërë dhe një haram, dhe një krim që Allahot kështu veproj me ju, onë pran një malit që qëtë mali Nibo. Një rëdhëni, a është një vend edhe qëtë Petro, ati janë edhe burimet e Musajt a.s. Rasti me ato bijat e Shuajt a.s. ata gjindet në sot e kësa ditë një rëdhëni. Bile, ky vend vizitot me të madhe. Edhe nga besimtarët, edhe nga jo besimtarët. Me të madhe, shumë ka ato vendet i vizitojnë. Kjo që i ka ndodhë në kohën e Musës, ne besimtarët e besojnë. Kjo ka me ndodhë në ditën i kiametit. Kur Allah Gjeleshanu ka përmendur Kur'an, el-qaria me el-qaria, wa ma edrake me el-qaria. Jo me kunu nesu kel, ferashen me bëdhudh. Ha? Allah ka përmendur, ka thonë, është një gjëmimi të mërshëm. A e di se që është kërë gjëmimi të mërshëm? Kusht mësoj të jo Muhammed? Thot, a dit njerëzit ka me qenë shka? A dit ka me qenë njerëzit sikur se flutat shpërndam? Allah le në qëfar trishtime madhe, njerëzit ka me shpërndam e të madhe, ka me fluturu. Ky prej këtu i qytetit në qytet tjetër. O të ku në gjibelu këra inin me nfush. E kemi po malet, qka përderua sikur se leshi i shprishur. E kemi po që ashtu kodrat me peshen e madhe ka me ndodhë ditin kiametit dhe na këta e besojme. Bile Allah ka thënë kuan, jes elune ka anil gjibel të pysën e Muhammeti për malet apo kodrat, fekull, jenë si fua rabbi nësfe, thuaj se Allah ka mi bo pluar e hi ta dit. A dit hi. Allah lem sa ton janë, po Allah u fuqia Allah dhe thëtë bëhu dhe bëhat. Ashtu për në Israel, sigur se Allah i dënoj dhe ndëshkoj, ne du me pas frikse dhe me neve, mund me vëpru Allah Gjeleshanu. Këte janë këtu këtë mesajët, se dhe me neve mund me ndodh e njëta, sigur se ka ndodh me Ben Israel. Besimi në botën e padukshëm. Kjo gabimi i parë cedike, se nuk janë ndërzu Allah të plotësisht. E ka pranu dishka e ka refuzu. Mesaj për neve, morën menë, kur vjen diçka nga ajetët, fjalët e Allahut dhe nga fjalët e pejgamberit, merrni plotësisht. Jo diçka pranoj, diçka se pranoj. Se dënimi, ndeshkimi ju pas ka ndodhur Ben Israelve, edhe neve mund të ndodhë njëta. Kjo është ato gabimet apo gafët që ne duhet mi korrigju. Edhe dytë ata nuk kanë besuar në botën e padukshëm, në gajb. Ata nuk besoshin. Hiç, asnjëherë. Po. Bile disa prej njerëzve thonë sot, o hoqë, ka disa nga musliman për me, disa dispozita i pranojnë, disa nuk i pranojnë. Disa nga normat e shëriatit i manifestojnë njëtën e tyre, disa fare as nuk i praktikojnë, as gjedon me ni. Pse nuk i ndëshkonë Allahu Gjeleshanu
umetin ton, sikur se umetet e tjera. Ne kemi thonë se Allahu Gjeleshan umetin ton e ka arrujt nga këto, nga shka? Nga këto tërmete, nga këto vujtje. E dini hadithin që ka thonë për nga mirë Allah, e kam lutë Allahun për tre gjana, për umetin ten, dymi ka plëcu nërsa njënën nuk më ka pranu. Njënën për tyre që mësë me donu Allahu me vërshimin me tërmetet maja, me ka pranu. Dyta, me mësë përplasje, apo me shafitje të tokës, ndër këtë dyjet mi ka dhënë të rejtë dhash, o Zot, edhe që mos ketë umetin tjetë një koke unik, mos të përqaon, këta të rejtën thash në dorë me atyre. Këtë dyjtën e ka dhënë, andër e të na ndodhë, e vepër një vejpër, tjetër në porosi, nuk e zbaton, nuk në ndëshkon Allahu. Pse? E një në pjatë ju e se, ne e besoj me gajbjatin, ndërsa ato nuk i kanë besu. Ate ka po më sytë e vetë, i kanë bërë disa që sikur se malin, gritën e malit, ato mas asoj kanë vazhduar pet ato me bë krime gjuna dhe harame. Ndërsa na si kena pa pejgamberin e Allahut, as si kena pa sahabët, as nuk kena pa si ka zbrit Kurani, mirë po na e besojmë. Na kena diçka më shumë se ato. Besimi atyre të Beni Said ka qenë niveli shumë i ulët. Ato be hiç fare s'kan besu be. Ata s'kan besu as ditën e gjykimit. Allah, Musa alayhis salam ka ardhur me lloj-lloj mucize. Ata e kanë po, për momentin, më pastaj, kanë vazhdu me matë avajin e vjetër. E na nuk ka nevojnë mi pashëm e shumë, e kena besu, ka thënë Allahu Gjeleshanu në Kuran, u kryu ki ma betë, kena me vdek, do të vdesëm, dënohet varë, e besojnë mi se dënohet varë, do të dalmi për Allahu, do të dalmi, gjdo se në Allah ka më në shfash për paraneve me regjistat, e besojnë, do të kalujmi urojnë sëratet, do të kalujmi, gjdo se në vaka më konë peshore, e besojnë. Bile, Hazreti Omeri ka thonë, nëse më shfaqet gjenetit dhe gjenemi, besimin nuk do të mashtoj të më shumë. Kështë farëm imoni ka pasë Hazreti Omeri. Ta është më ndojë parasyve gjenetit dhe gjenemi, kjo nuk banë se kam mashtu më shumë imoni. Unë e kam besu, ne e besu na dukshmen krasim e, më falë, e besu me të pa dukshmen gajbin, krasim e benisajt të cëtë, ata nuk kam besu fare. E pra ta ju ka ndohë kjo. Bile, ka posë në kone për nga mërë, disa nga mëshrik të mikës, kanë kërku dishka, sikur që kanë kërku Beni Israel. I kanë thonë, o Muhammed, i kanë thonë, a mund është me lutë Allah që me loqët me ra prej në qilë në tokë, edhe me arna për tregje, me ejtë dhe me qenë me neve, e kanë lipë shumë dosine të cëtë nuk shifë nuk prejken. E për nga mire Allah të ka po me dhije kul Subhane Rabbi El kun të illa beshen Rasule Subhane Allah Illa të mërrija qofta Allah të rëshan Shakurkoli për muhe Po nuk janë e zotve Edhe unë jam beshe sikur se ju Vetëm se jam Për nga mire Allah Më zbit Kuran Shakurkoli për muhe Këta ndore ka Allah të rëshanu A? Jo që unë i kam po Mi besu Asune po i besojnë A këto gjonat Qoft njëri fesht Apo për nga mire Allah E kure pon malin Mbi kokat e tyre Ben Israel, ata e kanë ndjenë rrezikun që po i kanosën. E po, se kjo mbi kokat. Edhe kam i shafit këto, atëherë i premtuan Musës alayhiselam, çka i premtuan thotë, na kret urat e tua, shaki bën avanti, na kena mi zbatuan. Janë disa njerëz që shohin zorin, pranojnë këtë kushtet, ai pranojnë. Kur shohin dënimin, kret, edhe ato çka si ke kërku, Allah, unë jam i gatshëm. Mirë po, këto momentet nuk e natë shumë të lavdrushum. Mësë përë si momente. Edhe, ndërsa na, shetan, na e kena obligimi pranu gjithë sen. Mësë me pranu në falë, mësë me refuzun e pjesë, qëtërën me pranu. A dhe edhe ka thënë Kuran, ja ju ledhin e menu, u të khullu fisil një kefetën, o jo besimtar, o jo musliman, kur të një fej, hini komplet. Tërësishtë. Komplet pranon e fejtë, me akide, me norma, me dispozita, me shka janë kufit Allahot, me ndalesat, me porosit, me gjdo sen, prej të elhamdulillahi rabbil alamin, te kulli a'udhu bi rabbin nas, te në fun me pranon. A, jo, një piesë e pranon me në tjetërën e refuzojma. Pastaj, reklamit keqës të këbën Israelt. Duke portë se qëfar kokë forci e kam posë bën Israelt, Musa a.s. atër e shka vendosi me më 70 bura për tyre edhe me shku me bo një takim me Allahun Gjeleshan. Këto 70 bura i ka zgjith për se cëtë fisë ka një burë që e përfacon atë fisin. Një, për 70, për tyre ka shku tek Allahun Gjeleshanu me këku që Allah t'ja falet gjunat dhe mëkatët që i kanë bo Ben Israel. Mirë po Ben Israel kanë qenë njërzit ma pramshan të ato s'ka pas.
Qifut. Ato çdo erë, bre, i ka ndëshku Allah Gjelqanu, jam pendu për momentin. Nuk ka shku një qast i shkurt, vetëm sa ta ju ka në këthime të vjetërën. Edhe qka? Janis. Bile Allah Gjelqanu ka përmenjë Kur'an, u akhtare Musa kaumehu, se bëjina rëgjulen, limi katina, për kujto, kur Musaj i zollin nga popli vetë 70 bura për me bani takim me neve. Edhe, dyer me herët Musa i sen pa qku të Allah Gjereshanu, ama dyer me herët ka shku vetë. E të të nërë përshkon me 70 bura, dhe kjo ndërë, kjo privilegj, kjo favori ben Israelve. Gjitha të të mire kanë gëzu, me gjitha ta kanë qenë, pramështan, edhe pasi që nisën, bashkarisht me taku Allahun Gjeleshanu, edhe pse na i kena këto privilegje, në gjithë Ramazan, kur jemi, e bojmë atë endjimin i farë afërsi me Allahun Gjeleshanu. Edhe qka, kur Musa, shkojme këto 7 veta, tek Allahun Gjeleshanu, edhe pasi që bisedoj Musa a.s. me Allahun Gjeleshanu, këto 70 veta, këshire, kur i tha këtu e 7 veta, Musa i shkone, edhe me shoqërit, këthenu ma ta shoqërit atje më umetin, mas këto e ba një gabim, minja në start një gabim, më lamat më vëdha më të ranë. I thanë, o Musa, pa kur farë turpi dhe mare, thanë, o i dhkurtu një Musa, le nuk më në leke, hatta nërë Allah e gjahratën. O Musa, ne nuk shkojmë atje, asë nuk këna me të besutije, për desa nuk e shofë me Allah në hapë të zi. O Zot, qëfar guzimi, kësi kanë qimë këto? Këto asit që kanë qenë, sa që kanë mërë kësi guzime, kësi hapa. Subhanallah. Pastaj, nga se këto ishin materialista, këto asë kanë besu bën gajbë, na dojna me pa, bashkë materialista, ja? Qarë guzimi kanë ba. E atëre, ndëshkimi i këty ka qenë se, Allahu ja frojë shka një farë rufeje. Para syve tyve, ato shka, kure ashlen këtë rufejen, subhanallah, këto, vdiqën tokë. Fe e khadhet kum sajkatu, o entum të ndhurun, Allah e dërgoj një re, para tyre, ata me të nduke shiku. E kure po në ato momente shka, kanë vdek, a madhësi kanë vdek, për 7 burave, një ka një, vdek i pari, kjo dyti shikon, vdek i dyti, vdek i treti, i katërt e peshti, si kurse dominat, e kene po dominat, kur ben njona qedra. Pse? Që ta shikon shdo kush për tyre, në shkimin e Allah o Gjereshanu. 70, kur e po Musa, i tha o Zot, Musa i samë, subhanallah, shumë ka pas provat maja. Andaj për nga mire, Allah, kur ka pas dhe një dëmit sprov, ka thonë, Allah e më shroft Musën. O sprovu më shumë sunë ka basabër. A di sa mësime ka në Koran, sprovat maja. Kur e shë Musa samë, frigohet pak, i në sikleti, frigohet se nëse këthejt e poplivet, kanë me akuzu se thot, te kimi, ti ju ki bëtë një komplot dhe një kurthe këtyreve. Edhe, jashtë asaj karakteristike se ka posë Musa, ka qenë shumë durim të rësa bërli, ka qenë edhe dhimshëm. Ju ka dhimët. Gjuna ju ka arë, që thëmi popli, gjunabe, edhe ka lutë Allah në Gjeleshanu, që Allah që ka ti këthej të rinjale. Po, edhe ka lutë Allah në Gjeleshanu, Gjelle Gjelalu, e ka përmen, felem me e khadat kumë rëqfe, kale rabbi, le ushitte, e hlekte hum, min kabli u ajaja, e tuh likuna, bima fale sufa u minna, kure ka po Musa, se si Allah i goditi ma trofesi tërmet, tha Zot, sikur të donë shtio Zot, ti munësh më nash duke dhe neve krejtve, a, po thot, a do në të shkatosh neve, për shkak, dheprës, punës, të dhe me njëletve, se këto me njëlet, këtu mërë kësi këtë zemë e bo, besimtari i menqor nuk likse, u kri, pishofi nga për dit, loj loj, shenjat Allah o Gjeleshanu, gjdo sa ban mëngjes, qonu, si e ban Allah natën dit, ditën si e ban natë, se si bat vera, pasaj vjeshta, pasaj dimri, se si rritën fmit, të vjetën se si plakën, kena me angër, kime pi, frimarjet, a be shofi loj loj shenjat si janë faktet Allah o Gjeleshanu, nuk ka nevoj me një pala ma shumë se këta, dërgimi për nga merve, zbritja e librave, këshilat, profit, e o gjallarve, këto janë te për njaftuse. Mi për i thot, Musaj, o Zot, a do më nashkatru që gjithë dhe neve, për shka veprës edhe akti tyve me njëletve, edhe kërkon që e të rinjave, Allahu Gjeleshanu, Allahu Subhanahu wa Taala, ja plëtson këtë kërkes,
Thot Allahu, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Thot Allahu Gjeleshanu, e më pastaj çka? Pas vdekjes këtyre shtat burrave, ne ju aranxhallëm që të jeni falendërues, që të jeni shukërli para Allahut Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Nëse në gjithë historinë e Musës a.s. mos me pas dhe një sen, indikator, dhe një shenjë tregues që është ti për i qartë, mos me pa pas asnjë prej këtyre gjonave, vetëm kjo do të mjaftonte. Që i kanë pa më sy të vetë, se si, i ka vdekë, Allah i ka rinxhuar. Edhe pse ka lloj lloj mrekullie, më qos me pas, vetëm që kjo do të kishte mjaftu për ata të cilët kanë zemër dhe kanë mend dhe kanë logjik. Mirë po ai cili ka vendos e i ka përcaktuar vetes vet që nuk do me ndëgju për Allahun, asë do me besu, atër nuk ka dyshim atë i misil, lloj lloj argumente, ai më nuk beson gjanave. Korrigjimi si edhe vetë gjunave të bën Israil, nuk bëhat vetëm se duke i ndëshku Allahun, duke i ndëshku Allahun me dënim. Disa rast Allah ja ka korrigju gabimet edhe me të mira. Cë do është ke keqja? Dërgimi, shkulja e malit, apo rufeja. E mira cë do është? Po ja rinxhall, pasi që kam vdekë, kjo mirësi është. Edhe kjo është si lloj korrigjimi që ti kthehesh rrugës Allahut xhaleshanu. Pastaj Allahu xhaleshanu i dënoi 40 vjet në skaje të shkretirës, në përçto labirint që i thënë vendeve, ku nuk e dijet ka qëtregullime, ka nga tresa, nuk e dijet fili, ka min, ka bendon, në përto që së ka këti kalon. 40 vjetë si dënim. A? Si dënim. Pase Allah Gjeleshanu ju dha shumë të mira. Këto, qka e ndishin vetës e të pasigurt, s'kena me për të pirë. Luta Allahun, që Allahut në zbite ujnë nga qilë. Allah i zbit kërë nga qile, bile e abdha dhe një mërkulli qeter. I thaja Musa, tash, merë shkupin dhe mëshoj shkëmbive. Pre shkëmbive të mëra me rrjedh uj. Edhe ata jo njerë, zdi sa ka dhe për Musa. Këta kam pa më sytë e vetë, se si kam shumë gurit Musa a.s. edhe kam vërjedh burimi me uj. Që sot e kësa dite me shku një Jordanin, apo nga pjesë e gjitit, i shenë ati, vërejen. Ne kaloneve se mesash, se pre në atë kohë. Mi po ato popli vetë, me gjitha ta, ato e atë vazhdojnë se nuk kanë besu, edhe dini atë rastin, kur ka shku, s'ka ka qeni thatësire e madhe, ka shku Musa a.s. me poplin e vetë, me lutë Allahun Gjeleshanu për me rashi, derisa nuk ka rashi, derisa i thatë Musa, ja Allah, na umitëm duke ba lutje të e, dërsa ti nuk e zbetë bereqetin edhe shivin, thatë Allahun Gjeleshanu, me sentana është një person i cili ka bo ma shumë se 40 vite, ka bo më 40 gjunaje, ajë duhet të largohet nga mesi ati gjemati qështërjes, nëse dëshironit brez kanë shivin. E pasaj Musaj edhe drejtojt, i thotë, mesi në juve, kush është bajt cili ka bo Allahut 40 vjet, iq pa nda, thotë, letë largohet, mës privojmi nga mirësia Allahut, për shak gjunajt atina, ajë mundon, mundohet, mës po delë dikush, shikon gjatas majtës, edhe ki po dikush, kur ka bo gjunajt mënaja, edhe ka është mësu gjithë unë mjallon ka batin dikuna, me këshin gjatën shmajt, hajtë qëllojmë atina. E shiko kukus del, fajetim, kukus e pranon, se ka bo, edhe këj bindët, se me të vërtet, për këtaj ka përqëllimin. Edhe atere pëndohet, sinqerisht, ka disa të transmitime, ka ullë kokën në setër, ka thonë, o Zot, kam bo 4 vite gjunaje, e asë njerë nuk më këtë tërpru para këtëve. Ta është, mos me lehet të tërpru para gjithëve. O Zot, unë jam pëndu, sinqerisht, edhe më nuk i këthena ati gabimit. E Allah o Gjeleshanu në ato qasë e momente, e zbet shivin, edhe, pasi që zbet shivin, befasohet dhe që ditet mundët o Zot. Shka ndolli, nuk duli ai personin që li patë bëmë më katë, Allah thët, o Musa, në këto momente, ai vetëm së u pëndu sinqeresht, edhe une ja, fale kanë gjënojin. Edhe thot, a ma tregonë se kush është ai personin, thot, jo, përdej se ka bëmë e gjënojin 40 vite, nuk e shpalosa dhe nuk e zbulova, ta është nga gzim jem që pëndu, fare nuk e zbuleta, se Allah i gzuot, korobi pëndohet. Edhe në fund, ti ishi knaqër me ata shka Allah ka caktu për ty. Ti shi knaqër, me qatë rëskë, me qatë idare, që të kërënë Allah, ti shi knaqër, ti kërko, a më jetan kosh, s'po kam shpi, s'po kam vatan, s'po kam pare, s'po kam idare, s'po kam shumë të mi, s'po kam ata, s'po kam komet, nga se kjo është veti i kuna e Ben Israelve. Ben Israel, pasi që pata nevoj për uj, Allah i zbëjt i uj e tyve. Ata kishin nevoj dhe për ushim. E pësa Allah Gjereshani pa dhënë disa ushime ekstra, ato manët, si i thoni ju,
Duda, i thoni duda, manat janë, edhe një loj qetër tyve thelzave që i thonë, këtë i ka posë shimët, kam posë edhe në nëngjithë, dhe mbromje, Allah o gjërishpon i ka furnizu me këto rëzka, mirë po këto s'kanë qenë knaqër asë njerë. Edhe shka, kërkoshin në shkala ma shumë, ishte vap e ma dhe zhikë, Allah o gjërishpon i ja dërgëk i mbiku ka të tyre re, që më ju bo ije. Shirëve shka ka posë të mira, mirësi, kanë gëzu ato, mirë po njeri keq, badjava. Edhe, Allah gjërëshan ju dërgoj edhe rësk, edhe burimin e ujeve, edhe rejt mbi kokat e tyre, mi po këto nuk ishin knaqër. Edhe Allah ka përmen, o dhallen në alikum lë gëmame, o anzen në alikum lë menne o selve. Mbi kokat e tyre na ju dërgum reje, për mi bo, qka? Hije, cërësat qadrat, që i shpërzujme ato shaturat, kur anë zëtësie madhe. Allah ju ka ekstra, ju ka dërgu, qka? Reje. Edhe kam posë to, mona këtë këto felzat, mirë po, këto nuk kanë qenë knaqër. Ka lip, ala, ala, ma shumë. Mirë po, Allah u Gjeleshanu, ku njerëzit nuk janë knaqër ma ta, Allah u Gjeleshanu shka, atër e ja merë ato të mirat. Kishën të mira, kërkoshën diçka ma të mire se këto. Edhe kur zgjidhen, e të na, lezët e dashur, këto ka shumë mesaje, ka shumë sime. Mirë po, në do të aprofundojmë me këta, do të ndonë me këtu, duke alon edhe ndërës të që avion, vazhdojnë vazhdimi kësaj shkretire, se si ka ndenë, se si ka dënu, pastaj largimi nga shkretira, orientimi që Allah ju ka dhënë rrugdale, pastaj ju ka dhënë rrugdale, këto kanë qenë mësime për Bën Israel, o mësime dhe për neve, për gjithë njerëzit e ditën e kiametit, lusë Allahun Gjeleshanu, Gjelle Gjelalu, Allahut në mësën nga libri vetë, nga mësime dhe porosit e pejgamberit Allahut, inshallah nuk dami asë njerë, përfitojme maksimalisht, izbajtojme njëtën tonë për diqëm, t'jemi falendruzë dhe minjohës dhe nimetet që Allah që ne ka dhonë. Tjo, ti zbatojmë këtë urdhat Allahut, ti bëjmë teslim Allahut për çdo urdhë Allahut. E mos ta pranojmë një pjesë ta refuzojmë, ta besojmë çdo se çka nga Kurani dhe nga Suneti, që janë për neve gajb, që s'kemi po, mirë po i ka thënë Allahu xhaleshanu. Edhe e dërguar Allahut, ne ti jemi të bindur thjesht se sikur sa mi pas pa. Me këto gjona e kënaqshmi Allahun, e po që nëse e kënaqshmi Allahun xhaleshanu, me automatizëm edhe e meritojmë kan yrjen në xhenet. Allah shpëlef për ndëzimin. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.